Film artistik Dyshi. Gjarje, tulifare, shkas një njeri, rullet kryesore. Do ditë ma shumë, emisioni, biqëluar, konkurent, regjia, atmosfera, e vest, lokacioni, ishpërndan, efektet speciale, Dracula, Latina dhe Hana. Automita. Kujti ka qef veshri me i një vesh fjallë të këndshme, të gëzueshme dhe plot surpriz. Ky lajm është për ty, po pjesë e lojës shpërblyese për të fituar premin Golf 8 për çdo blerje me vlerën mbi 30 euro në të gjitha pikat e Kastrati Group. Vetëm plotëso kuponin dhe bëu pjesë e lojës. Pop, makine popar. Lider në cilësi, Kastrati Group. Në çdo moment. Gjallëria është kreçka të duhur. Për një fillim vet, plot dashni. Nuk është veçje pa rezistueshme. Është ndjesi. Pasion feste. Vipa chips. Teknologjia inovative. Bruno. Nga zemra e frutave. Dracula, Latina dhe Hana. Mirë dita. Faleminderit, respekt për të gjithë. Fillu me emisioni Reload në këtë dit Marsiane 22. Iku, a dhe Marsi, iku. Kështu që jemi në misionin e fundit mish. Kaq ishte ky kapitull. Për këtë javë i fundit. Për javën tjetër, shtojmë. Çka ka fillua? Mirë dita vajza. Po çeshin e mirë. Përshëndetje, si jeni, si kaloni? Mirë, si po kaloni? Pra, kaq që shje? Mirë, shumë mirë, sa ditë e prante, moti i mirë, premtus, shpresojmë që edhe vikendi kemi tillë.
që me mujt pak njeriu, me shiu ambientin natyre dhe gjitha të mëra. Shtuja është në të djelem do këtë jo, ha shi. Për nejse së në atë regon të ashtë i ma mirë masak. Po thush me hipa për një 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 Po po du është në fund tjavës, du është në të kukë për vikjaj. Shka për mirën me atë aty me atë farë, shka ka mu. Ama ja shumë mirë, shumë mirë, e kom, e pak e kom përvecuni. Ava, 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 romantikue. Ai zotë. E, hallo. E, miq, normalisht si çdo herë me informacione. Ah. Ah. Shko po frika hona, e. E, boni shkuj këtu. Tornado. Tornado. Informacione për ditën e sotme, kemi mesafir plus jemi live në YouTube aty. A, ba, ba, qëfar befasije, ama numrin. Ush. Numrin i befasije kena, po ka e, a përshe. Numra po e cim nas po foli. A, numrin, numrin e... YouTube, a, YouTube. Sakërbojave. Sakërbaj, Balena, sëmë instalacion let. 153.010! Wow, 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 bravo! Kjo është për me përshëndet, definitivisht. Që se të manë për hamën, a? Hajde, babo! Ta është të penzullojnë arë këtë kohën, të penzionojnë arë farë. A të shku pak ma ka dala, Arianë mos ki prejkë diqëja. A e në sinkran, sinkran, a e në sinkran. Përveç kësaj, do të flasim sot për histori. Në një person i cili është kompetent për këtë çështje, në studio do të jetë historiani, dikur gazetar, edhe mos harroni, një ndër themeluesit e LDK-s. Kjo është ashtë... Kjo ka ecë, kjo është diplomuar, shu që historiani Jusuf Bugjovi dhe tjetë në studio të emisioni Reload, dhe da kemë kreacin që të plasin, diskutojmë edhe për shumë libra vepra të ti, të realizuar adhe në kohën i Jugoslavis, 70-at, 80-at, 90-at, besa pastaj pas luftës, 2000 dishka, 2000 ase, 2000 ekse, e kështu me ra, kështu që? Edhe vetë si historiani ma. Edhe vetë si historiani ma. Kështu që, si historiani... Qa deshte me thonë, qa deshte me thonë, qish? Edhe vetë si historiani ma, po që ditëna. Po që ditëna, s'pra, kështu që sot do t'kemi... Du me nxjerë informacione, du me... Do t'marim e formë... Apo do me shkun deti? Nuk t'i kemi dëgjua, ndoshtë asë një hapë. Do njëftohemi. Andaj, dy pika, përveç kësaj... E kemi, si që dhe ditë tjetër, shumicën e ditëve, të faleminderit OKB-s, a? Apo... Gjësa... Faleminderit OKB-s. Faleminderit. Vendos për... OKB! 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 Gjita... Trakja! Trakja! E pse trakja? Pse? Qamo, qamo! Ja nisëm të rëri. Hajde, halon sa nësë i përdojnë, nësë i profesorën në lejtë. Vete që farë ditë bëtërorë është sëtë, nësë i kalëzë. Hajde që una, ju lutëm. Sot të regoni të mirë dhe të regoni dita. Ama jo, së përsi dita bëtërore e kujtë. Po zbon, bre zbon, se... E kujtë është një element... A gjërush. është një elementi i natyres. Jo, në katër. Po. Njën e pe tynë është. Jo. Gjëmë vreja qëllën Ariani, vre, gjëmë vreja qëllën. E para me do kjo është të punu, me kranën, bizi. A në nësë më konë bizi. Ti je për kush dhe të bëhet milionar. Shkën futësh aty. A e gjujmë një mini kush dhe të bëhet milionar. E kuizojmë. A vaj, që më kjeshke, kush dhe të bëhet milionar, a i fitesh e 10.000 euro. Në bëhet milionar 10.000 euro, për 10.000 euro asë një kredit. A një dhe për atëherë trakja jo në konë Po dhe e vërtet. Valla 10.000 euro kur si në koshëm, sa shumë të atë. A, oke. Qa ki mujt një kjerë ki mujt me ble? A, një dëvë. Qa në bërë një kjerë, me shpërë. Tri, a ke mujt tri, a tjetë? Ja, tri, qëfar tri. A, ja, haro. Haro, haro. Që shka fërën armen Regjibagici. Haro, va. Kujdo, va. Hana e pëlqenë, më fëmë... Edhe unë e pëlqenë. A e lëndë të qilësin kërë? Pa mësë unë gotë bretit se pëngut, është për ty e kam në dishka tjetër. A e vëtë rëqë bërë. E dhe të hrija duke për ty e kam... Dunin! Jo. Nejse, jo, jo, se e së bërë.
Po, lidhe më diku ti pëlqen ai lloj zhonë. E përshëndesim Dulin, hajde në emision. Shumë. Duli, Duli, Duli. Se... A të ka lajmëru Pandora, hona? Si kom shkujt personalisht, po... Ju më të një bërë thirje publike. Po, jo, jo. Smu lajmëru, bilem ka... Ja, nisë më mdoj su gjaste, ta është që ka trajt, ja, se të vonim ka një gjithu e këmë në stat. Pandora, lajmëru. Kusho ke mëjt? Ke thirje. Duli është kjo? Duli është, a? A Dulje? A Dulje? Nuk a Dulje në fakt zhonë, një jamenua ma pa pa pa. Pasi ka? Populore, a? Po dhe populore që se folk e se... Vajtu, vajtu, se po dhe... Qërma, zëtri, të nistin aty, si e thash Dulje me një dhe agaj, a? Si a ditë dhe referimet e zhona dhe. Po jo, po... Qefë, qefë. Që Roni është, Ron Surdulli. Hajt, Armen Dreshi Bagishi, hajt, hajt, me një armet paren, hajt. E, a për ju nga për një loj, kur do të bëhet një gjonar? Armen Dreshi Bagishi, hajt, hajt, shurin. Po të shkel, shkel, shkel. Ja, pa të regu motin në Slivizin. A, okej, po, po. Se është shumë e rëndësishme. Shumë është e rëndësishme. Shpjela, shpjela, nuk e harrova. As një prit më mos të del, a që pot kësaj këngë shket. A, në zemë, zemë, në zemë, në zemë. Se spoti e ka poza, spoti, spoti u konkrit. Qështë u konë, a i bëjke në spoti, qështë si me ndorë rryma. Okej, vazhdo me moti, ju lutem! Ju lutem të moti, 15 gradë momentalisht. Ma vojnë që ka bot, tash ju të regaj, më sungotni, ka dalje. A shkojmë edhe me kohën, për me qenë të informuar, sakt. Në ora 16, temperatura 15, në ora 17, temperatura 14. Qësa përdem në tira? Në ora? Në ora 18? Në ora 18, 11. Po bin, po ka nëmja. Mas daj... Hajde, hajde në ora 22. Nëse të prata, shka dole. Hajde, hajde, 22, mëzë asë po ta... Gjosht, bravo! Kushëm, i dyshim të staj, i dyshim. Edhe minimalit do të thëtë do të kemi sonë të... A, ba, ba, përzoa, shëtë i djallë, 1 gradë Celsius. Ka gjosht me gjesit, po thëtë njësë të përshke ka të ra krejtë kohën. Mirë, vazhdojmë të utje e rëndësishme, është ka na prët nesër dhe pas nesër. Nesër, po thëtë, djelë, edhe po thëtë, pak vranësira, 18 gradë maksimalja, po të djelen, po më bëmë për shtypje se po thëtë, pas ka me fry. Po, djelen ki ka me të fry, po shka të zhe. Kështë që hana me frymen e saj që ka boni me qiri, që ashtu pas ka me fry, prej distancës, po me pas në vizje. Pas taj miq, vazhda njava tjetër, pak vranësira, pak shi, pak ase, pak na, pak ata, në shumë ata se na. Edhe kështu me radhë, shumë që mësë të shqetsuomi, para me ndo për sonte, që përmenda që kanë me qenë temperaturat e ulta, dhe më thonë 3-2 një që përshkojnë të poshtë, ka gjasa që mundet me sërpik edhe borë pak. Kryqëtet, prishti? Kur, ma? Kryqëtet, sonte dhe se ftaf, ka mu bo ftaf. Ama jo, jo. Po, nuk është për të shqetsuar. Ore, jo, më spekulat. Edhe unë jam i bindë që ka mu bo mirë. Më se therë, më se therë. Unë jam i bindë që Arjana, për nëshmi apo zëmë që nëse, ta shpër vjen që në veç. A? Se di, vala, onë për ndohë këtë që... Ose kësirë të nga i fanë atë, se s'punan mirë mote atë. Jo, vala, perfekt për punan. A përshet qëtë? Këtë konë borë mu, nesër mo, perfekt e keni konë, nesër 18 gradë është, hej! Mësë në gjeni... 18 gradë! Ka dole dhe më shumë... O jo, vëse nga një frasë dhe në falë bore! Kjo për dilën është, për dilën! E sa për qëtë për ta qëtë hajtë e dilën? Unë e dilën 17 gradë për ma qëtë dilën. Që që për thëtë? Evening rain, followed by a mix of rain and snow late. Nusë po ma qëtë asë rain bërë? Ja, filme kom konu në qëtë. Kur, ma mirë, ma mirë. Jo me iPhone-a e keni si në Kalifornin, zëtë. Dhe rritë martën, të martën, për qëtë që ka jo pas pak vranësira e... Qërë, qërë, qërë më halitin. Erëra e shi mërkurejte, ma ndë jo avës tjetër jem të komentet në... A për shë? A, kom arru krejt me i... A dhonën. Qërë halitin, zvitë. Qërë halitin. 90 gradë, cërë qësë.
Po, dhe na dhe 18 gradë kemi me pas, po ty s'po na besojnë. Po, po, nesër po, ne tregojnë. Edhe të... Dhe me thonë, qëtu unë në shfridzeni, dilën i shkëni për iftarti, ka që shko me shkëllar joni. Edhe... Mës në shqetësëni, ju lutëm. Vazhdojmë tutje me gjerat e tjera. Ju treguam që do të kemi mësafir, do të kemë mësafir unë këtu në koltukën tim, a? Edhe... Qire bre, kër më dolin qëto ljumët... Unë e white balance këto. Për white... Ua! Ua, i hana që atë kam... A, për shtunë, shtunë. Që shtunë kam u rëzit, a? Unë e... Dishmu i morë... Sa bugra, që? Gjegë. Mu regjia ma krynë detin, ish, mi dizinë... Qenke bugur si rezet e dilit sabajt. Rezet e dilit sabajt, a? Sabajt. Jo. Andaj! A të shkojnë për që kë pak? Hajde, po, gjithmonë. Vullireton! Ato parët e hekrit për ju kujtojnë, dyshat që bëjshim nga këtu maniverzime. Aja në falc, asja në falc, që ishe në falc. Po? Jo! Bës që kë për këto tre mujt, së bashku me bankat, ha? Së bashku me bankat, i kanë tërhoq, një tërhoqet letë e kanë bo. 5 points, jap. 5 points, jap. Dheri në 47.000 moneda, 2 euro shet. Aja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 j
92? 94. Ik më në te atje 92. Që 7 plus 7 në 12, a? 7 plus 7 në 12, a? Sa ke për në mërë? 94 arë janë shumë e letës. Do më dhënë 94.000 euro janë copat hekrit që janë djegë njerës. Edhe BÇK bashkë me banka qysh i thash i tërhoqen nga qarkullimi mbi 47.000 moneda, 2 eurosha të dyshuara si të falsifikuara. Të dyshuara e më të falsifikuara. Që të soni, djenë më zbëni parti këtë. I ka bërë ditura BÇK masa dhe aktivitetet kundër parave të falsifikuara me gjersa vazhdan të luftoj këtë dukurin. Dikur thanë që dhe 1 euro jenë falc, jo s'ko ka 1 euro falc, jo të nga 20 shëja dulë falc, 5-10 shëja. Kërë e pa për gjurë 200 shë dhe. Qa ja është mu djega, 200 shë falcë. Po shuqyrë që njëve s'na bjenë fort mu morë me tonë. Nëse, nga dhjetori 2023 deri në mars 2024 janë tërhequr nga qarkullimi dhe deponuar në BÇK rreth 2 milion copë moneda deponuara prej 2 euro. Moneda këto deponuara nga biznese dhe qytetarët në bankat komerciale. 2 milion copë. Copë, po, që i bjen 4 milion euro që janë deponu edhe... Shakime, po, që është qarkullimi i parave. Shpresojmë që para falco nuk do të kemi. Mundësia ma e mirë me javetu është me pagesat me kartela. Në karteli kiparet, pak vun. Po nuk kanë, nuk në Kosovë pak kjo shërbim, nuk është një mund shumë gjdo kondë. Me kartela? Me kartel, po. Po, e vërtet, me një furë. Ka vende, ja ta bënë s'po përnë. Bashkë vende që autolarje, parkingje, nuk kanë post këta me kartelë. Bashkë të këta jënë që jëndjekë mas shumëti me 2 eurot. Qarkullimi që është bua aty mirë eki? Po dhe se kanë edhe purat e bukës, kanë shumë punë me pare tima, nuk majnë post. Po, dhe te. Ama, 60 cent një bukë, 40 cent. Një pitoll, 25 cent. Nuk bjenë më buka, kur. Shmime. Askojmë me informacionin tjetër, e një gati. Ajde, vajtë. Jo, bra, e bojna një quiz. Quiz? Po, që ta është me po, ose nështë avi shumë po du. Ajde, hanon, ajde. Ajde, nëse pjezit e, kush ka me marrë pjes? Pre breza, do është me po. Ane, ajde. Unë dhe bëhe milionar. Ka me bëna atyjo, stof, kush do, nuk... A i ki pytit gati? Po i kom gati. Hajde. Ki hina këtu me një app, edhe po shrojmë që apë nga pyt kjo appin, apo përgjigjëm, okej? Okej. Prejt një vishpak. Okej, pytja e parë është me letë. Êshtë... Ku ka Linda Adolf Hitlere? Që kjo është pytja e parë, nuk jem kryo. Qytetja? Po. A shtetive? Shtetje. A do më në më me opcione, hajde. Gjermani, Austri, Franc ose Zvicër, okej, a i është përgjigja e si cilet? Austri është më përgjigjore, a? E heshme që dhe që nuk u zhë qebje. Kur, ha?
Austria, Austria. Ok. A është sakt? Po, pra, është sakt. Është sakt, Nic. Është sakt, është sakt. Shkoj me pytjen tjetër. Qa thot pytja tjetër? Një vet ko sa det. Ok, pa, pja bojmë skep. Sa i det, jam sa e ko? O, më si a bo skep. Po, dhe, ona, dashi me bo skep se qa që let. Bo e skep? Ok, po, dhe, bravo, ja ke shumë. Po, po. Sa yje ka flamuri amerikan? 50, 55, 60, 65. 50, 55, 60, 65. Do me thonë 60, 65, 50, 55. 50. 50 a 55, tash. 50, do me thonë, jeni përgjigja finale është 50. Apo? Është korrekt, pra, miq. Bravo, bravo, bravo. Akronomi The Basketball Association of America, themeluar 1946, dhe shkruhet qysh? Arnjat për thonë, The Basketball Association of America. NBA, CBA, BAA, MBL. NBA? Bravo, Quna, bravo, është inkorrekt, është BAA. Sora çmime, do me thonë hupe gjithë shka se ka bove. U djegu, ka loja. Shkoj me tjetrin. Shkoj me tjetrin, pra. Shkoj me tjetrin. Në cilin vit vdesh presidenti indier Ibrahim Rugova? 2004, 2006, 2002... Mësë ngotni. 2002, 1998. Që të janë opcionet të më pëti tonë, cilën? E fatë si opcionet. A e kom për një ma? Po dhe se o kom këtë Kosovas, po di është... E sakt. Është e sakt, pra. Po, a janë i pëndryshe dhe a dhe gatën? Ekstra, shtetë. Ekstra, shtetë. Sa i shtetë 50 euro, a? 50 euro i shpem. Po, po, ka esë në 50. Shtu që e ditë i datën. Ok, do me thonë pyjtjet kanë këto për kuizën. A, kryja? U kry, po ka kuizët tjerë. Ky qenë ka kuizë i shkurt? Si shkurt kja, edhe prita pak më të mirë, mos mirë ajtë. Po, gjithës e se, kejle za të shumë. Si do shtë tjetë? Mirë po kemi edhe kuiza me temat tjera nëse doni. Bile pas ka dhe me zgjithë, që ka po doni me zgjithë, që farë kuizë, që farë fushë. Kemi diçka nga shëndërësia, nga bota e kafshëve, kultura, arti, të gjitha juve që... Bravo. Madre. Që që bërë një gati gjemë, dhe të zëni për vikend se i për kuizi për i falon se tutje. Vërtej, du me bukërën. Unë e kësha shvizur rastin që me pas musafiri në studio, edhe të kemi minuta pak më shumë bashkë, pas taj du da kemi edhe një storje të përgaditur nga Hana, e cilja sot ka qenë një hapje, bukur të mirë, që lidhët edhe shumë, mësë shumë të ndështa me familje, apo përveç edhe... Me krejt po masë shumë. Po, familje aty e gjenë vetën gjithë mund, fjale është për Jumbo. Ka ndryshime, ka lëvizje, andaj dhe ta kuptoni këtu në emisioni Reload edhe të rejat që ka ndodhë për Jumbo. Kështë pas mësafirit, normalisht edhe informacionet të tjera dhe storia e përgatitur nga Hana. Mësafiri për ditën e sotme, ju të reguam, do të kemi historianin Jusuf Bugjovin. Interesante levizja e qytetarëve të Kosovës, brenda Kosovës, ka linë pej. Në vitin 1926, shkollën fillore ka kry në Gjakov. Pas taj ka vazhdu në Poroshes Dukagjinit, shkollën e mes me Gjakov. Levizin Prishtin, normalisht se kry qyteti ka qenë vend që ka japë faktikisht mundësin për të studiu e kështu me radhë. Edhe normalisht u bë pjesë e asaj kohë, do thotë, rilindjes së Prishtines në vitin 1967, fillimisht si gazetari kulturës. E pastaj më vonë redaktori saj. Kështu që pa hy unë në shumë detaje, edhe që e përmenda që është fillim që tregova, zotri Bugjovi është edhe njën nga themeluesit e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Parti kjo në cilën ka egzistu para luftës e vetja. Kur po them para luftës, në të nëntën, edhe kemi qenë gjithë të fokusuar në atë drejtën. Pas taj, pas luftën, normalisht që ndryshej edhe situata dhe gjitha ato.
unë e kisha aftu dal nga dal, zotri Bugjovin, që vjetë të këtëm. O 77 vjeqovi, shma i se anë e përdojë, për ka vëzhe qëta. Nëse e rrë, si e ne, a e një mirë, urna të jute. Falinderës. Me shëndet, nuk pas këtë hapsirë për mua në ku, mirë për qëndrani, edhe që shpju shkën jetë a këtëre dite, këtëre muajve, kjo, me këto generatat e reja, 2024, ta? Të në drejten të une, e përmëndi që shëndetin në këto, lidhët të me moshën, në këto, edhe, po une, ato, i të rejtër pak më ndryshë. Moshë, shëndetin, jam psikologi. Atë shtu si njeri u i percepton në raport me vetë vetën, në raport me tjertë. Që une, qëtë mund mendoj se do duhe njeri u të mendoj për punën, për krimtarin, dhe ajo është e që njeri u në manë. Unë nuk mendoj për tjera, dhe të thotë, janë dy gjana që njeri u në manë, dy piklivizje, dhe më thonë, njeri u punën me jetu dhe jetën për me punu. Unë për veti jetoj për me punu. Dhe thotë, këtë nështë... Në spondalin e... Edhe në këtë moshë nuk pëndalim i saj për këtë punës? Nuk do të ndalim, sepse ndalja pëthash, psikologi ndalja dhe thot që përfundon një proces. Ndalja mund bëhet në njërë dëdonshme, mund bëhet njërë të panatyrshme dhe automatikisht njërë në sile një situatë të shpërputhi dhe shëthurdi dhe me pretendimet të veta. Se unë planifikova, normalisht, nuk e kom planifiku të aflasëm këtë pjesën e pensionit, po si e shini pra kuën, mosha 65 veqare që të pensionohemi. Ndalimi nga puna një farforme për dyka dhe pak e dhërshme. Si këtë është në dy gjanë, të që duhet të trajtuat kjo qashtja e ndërprejmjes punës e këtëne. Oshë një kohë, kur një kategorie njëzve profesionet kërkojnë gjusësi, pensionimin, në punë të randa, zëhtore, të tjera, tjera, të është një punë intelektuale që është pak ma tjetër. Unë mendoj, punë intelektuale nuk duhet trajtohet në aspektin e vitve, thash. Ajo duhet në varët për përkupimit, për energjisë njëriut, për përcaktimit që të kryoj. Unë i takoj kësaj pjesës intelektuale, do thot që krimtaria për mu është dëgjo, do thot krimtaria është tjetë. Në atë moment që unë nuk ndihim i aftë për me kryu, dhe thot, përfundon pak të kishtë edhe ajo që ka unë e që u jetë. Kështu që menoj se këto që e thatë që gjatë e 5 veqare, për krim të arri dhe në shkencë, është mosha më e mirë. është mosha më e mirë, sepse është mosha pjekurisë. Jeni plëtsuar, kështu i se? Për shemëll, unë të themë, si gazetar, si korrespondent në Lindes, kom shku të kunë moshë në 32-3 veqare në Gjermani, kom qenë rrët 30 vjetë i arkreditu ma tjemë, këtë 2008 në mas një përvojë. Por, puna ime, në krimtari, dhe në literësi, dhe në historiari, ka fillu mashtë mosë në 40 veqare. Më dhëmë puna më e madhe, dhe përse, në keni libra shumë të bëtuara dhe shumë më herë. E po, këta mund e lidhë me ju, dhe të thëtë, se që ka dhe thëtë përvoja. Në shkencë përvoja dhe thot shumë, përvoja nuk është qartësje që të mund të arrishme në ditës. Ata nuk arrinë asë shkollimi për shamull që dhjet, 4 vjetë, 8 vjetë ose... Por puna hollimtuse shkencëore dhe puna hollimtuse shkencëore kërkon shumë mund e shumë përkushtim. Këtë të mijat për shamull në historiografi, ka 30 kusur vjetë që unë merën me hollimtime në për arkiva, në për gjitha ato. Edhe vjen një moment kur duhet ato të dhe i përshëndrohen, të vejen në binar caktum, për shumë, për veprën Kosova, këtë historiografin që ka fillu me 3, ma ne me 5, me 8, dhe që ka përfundu para 2 vjetë, po e kom vazhdu ma ne edhe me 3 vepra tjera, Kosova, historie shkurtër, Dardania dhe Macedonia. Do dhe më tonë në pjesë e këti konceptit. Oshë darë vite tonë të punohet, dhe punoj dhe tashë dhe vazhdimisht, sepse historiografia është shkence veçanë, shëshnore. Aja gjithmonë kërkon rishqyrtime, rishkrime. Janë dy perceptime që ingarkojnë historian, po jo vetëm historian. E parë është koha. Jo që do kohë mund tjetë e përshtasme për vlerësimin e një nxarë, du të kaloj kohë. Edhe dokumentat e kanë gati thujset njënin problematikë. Dokumentat e për shërbimeve, shteteve, diplomacisë, kanë edhe afate, për shumë. Shumë për i tëne e kanë afate 20 vjeqarë, kështu do mas dëshëm. Po, duhet kaloj 20 vjetë për... 20 mas pako, këto, thash, këto që janë natyrës,
transparente, por ka të një shërbime informative edhe strategjike, shërbime të caktuar për shembull, që i ka CIA ose që i kanë pas këto shërbime të ndryshme për ngjarjet botënore, kalojnë 30 vjet. Ka burime që nuk hapen kurrë, ato që janë strategjike. Fuqitë të saktume, shtetet të saktume, që nërë të ndryshme, i ruin për nevoja të veta, dhe i hapen për puthi me nevoja. Bile shpesh ndodhë, kështu që historian po, këto burime ka njerë mund t'jenë edhe të jo kredibile, se përpunohen. Na i kemi për shembull arkivat postkomuniste, edhe në Shqipëri, edhe në Jugoslavi, po edhe në përgjithësim bloku lindor. Që aja kurthi maj mas që mund një historian të bi, edhe tjetë viktime këtë në është pikrisht gjoja dokumentat meritore të shërbimeve që i kanë përpunu ideologjia. Aty buon retushime, buon gjithë farë. Për me kështu që kërkot një invencion shumë i madhë, një përgjësi shumë i madhë historianit, që këto të trajtoj dhe të mos bi në kurthin e të në. Mirë që përmendë, se une du më undale dhe të pjesa Gjermanisë atje, dhe normalisht si vend që ju ka mundësu ju të hullumtoni, të merni arkivat të ndryshme, por ju si historian, cilin vend, cilin shtet, cilin tokë e shenin matë sigurëtën në aspektin nëse dojmë me marë dhe me hullumtu historitë të ndryshme. Edhe që janë sigurëta që nuk ka ndryshim. Une për shambull, mendoj që Shqipëria nuk e mundësën atë, për shkak të ndryshime dhe të mëdha që ka ndodhë, po ashtu Ballkanin për gjithësi, pastaj edhe vendet të ndryshme. Kështu që cili vend kishte me qenë maj sigurti që nëse hynë në arkiv? Unë sigurisht ju përmendeni për qashtje të arkiveve, këto dokumente. Arkive, dokumentacion. Kini drejta të unë, mendoj se përgjithësi, vendet e shërgjimeve komuniste, që dihet prej Bashkimit Sovjetik deri te Shqipëria. Shqipëria është shembulli më eklatant i gulagut që ka ekzistuar. Modeli më i ashpër, më i human ka qenë mas Bashkimit Sovjetik ka qenë Shqipëria, do të thotë. Por edhe gjitha këto, thash, kanë kriju dy gjendje shumë të rënda për shkencën dhe për hulumtues të para, do të thonë sepse i kanë mshef dokumentat autentike. E dyta i kanë falsifikuar. Edhe në këtë aspekt, unë mendoj, prej Moskës, në për Beograd, e deri në Tiranë, gjitha jenë pasigurta, jenë shumë pasigurta ato. Ta shkaku i këtë në rishkrimeve, rritushimeve tjera. Shqipëria është një shembull dhe ma eklatant këta. Për shembull, na kemi ma të afrë, këta sigurisht edhe ju që keni mësush në për tekstit nërshmet. Dim, 50 vjetë ka dominu diktati ideologjikë. Do të thotë, kanë qenë shemat e saktumi ideologjike, kornizat, partizant, shirimtart, herojt, balistat, këta tjerë trahtarë. Kështu ka qenë rukimi i gjithësaj. 50 vjetë është mësu një histori e falsifikume. Heqet bjene e perdja dhe kryot një situatë kur faktikisht në vëndësit kryot regulli, kryot një kaos. Shumë historian, shumë kvazi historian, për shembull, ra pengi këtyne situatave. Edhe na tash e kemi një situatë çuditshme, nëse shikohet historiografia kjo që thatë ju, Shqipëria, për shembull, është në përgjithësi, sa i përket teksteve të historiografisë, kjo ka të bëjë edhe me ne, se ne jemi edhe një shkallë më poshtë, këtë drejtim, është vendi më jo kredibil me shkrimet historiografike, po flasim në arenën ndërkombëtare, sepse historiografia megjithatë ka disa korniza ndërkombëtarisht pranuar, nëse një vepër përkthehet, pranohet në universitetet amerikane dhe evropiane, fiton drejtën e një tekstit ose paralel ose të obligueshëm, atëherë do të thotë se ai ka arritur një shkollë. Të na në Shqipëri për shembull, e kemi pas në vitet 50-60 dy volumet të historisë popullit shqiptare në qujtë. Po. Ka qenë ideologjik ato. Gjatë të nonë janë ributu dhe këtu me një farë parathanje të doktor Ali Hadrit, për mjë për shtatëra, por në vitet e 2000-ta, kur është menu që duhet bëhet një rishikim e historiografisë, pa ku të kalohen këto diktati këtë në kornizave ideologjike, janë bërë 5 botime për 2002-2007. Janë shumë ma dëpta, shumë ma konfuze se sa të dy volume që i ka bo regjimi i Enver Hoxhës, bile spaku në mesjetë dhe në pjesën antikitetit janë ma të qëndrushme se sa këto që pojnë në një sëmë. Pra ne, dhe shtë atë them këtu, nuk janë kredibile,
ajo për fat keq tashmë se duhet gjithsesi ta them këtë se më e prek këtë temë që shumë më interes. Na edhe Shqipëria dhe Kosova do 30 vjet tranzicionit, domethënë krahas rënimeve që bën plani shoqënor, ekonomik, kulturor që dini ju më mirë se unë. Në plan shkencor kemi shkuar dhe më mas. Historiografia jonë do thotë jo vetëm se nuk ka bërë shurtime, jo vetëm se i ka pranuar do modelet e falsifikimeve që janë bërë, kështu qëllimisht prej nomenklaturave neokomuniste, por në një farë mënyre ju ka nështruar diktatit e historiografisë sërbëmale. Edhe ajo ka pasojë në politikë. Për shembull, ne kemi në Shqipëri nuk ka në një identitet historik që ka qenë i vendosën gjatë 50 vjetë diktaturës, për shembull, ka qenë teza e lire, të të metim këtu. Tash, në këto rrethanat, tu ka kontestu edhe ajo tezë, me sjeta, po si po, në Kosovë, edhe ma keqë, sepse Kosovë, na me, edhe me atisarit, edhe me pakon atisarit, ne përshohim problemet që kanë dalë me pranat e manastirëve tjera. Ato i sot politizohen shumë kesne për studio televizive, qoftë me qëllim, qoftë pas qëllim, qoftë me insinuata tjera, por këtu e kemi një problem se ato tash po dëmtojnë shtetin e Kosovës, po dëmtojnë historinë. Dhe pako e atisarit, për shumë, po se të duhet shihej shkaktari, na merre me pasoja. Pako e atisarit, 24 vjet që kanë qenë aty një farë komisioni, kanë pranu pikpamit antihistorikë, por e kanë ditë një gjasë, sepse pikpamit hegemonistës të sërbëmdha, cilat edhe të Qubilovicit, të Garashanin e tjera, dhe të kjoj fundit i Qosishit, ato kanë një referencë bashkë me Kishën Ortodoksë Serbe, që shqiptarët mos pranohen si këmbë, shqiptarët trajtohen si një metorin, osmano, tatare, edhe tjera, të arda cak, të rrezikshën për qytetnimin evropian. Edhe nëse shikohet elaborati Qubilovicit, s'paku prej asaj e porosisë kërësore, thëtë, nacionalizmin shqiptar du t'ja thejmë kurrizin, thëtë, me islamin politik. Do thëtë, tash këtu, këj konstellacion, është ajo që neve tash në ka ardhë edhe kur bisedojmë se po i jepen pranat manastirit Deçanit. E kemi atisarin, e kemi kurrizin që e kemi dhonë mesjetën, krishtinimin, e përgjithshëm që ka linë këtu prej, është pranu prej Konstantinit Madha, Justinianit, ku në jemi trashëgim të artësaj, jardon kishës ortodoksës serbe, me pa drejt, kishë ortodoksës serbe, në mund të shikojmë historikisht të shflasim për këte. Edhe në rrëthanët e Rankovicit, ju si kene jetu, po unë i kom jetu. I kom dëgju. E kene dëgju për ato. Por tjeni të bindun, që asë në ato rrëthana kishë ortodoksë nuk ka pas kur farë pushteti që farë ka sot. Kisha ortodoksa nuk ka përcaktu politikën, ani pse ka qenë antishqiptare Rankovicit e tjera, as atë Tito, se Tito fare ka pas përshtu faktorin kish për këtyne konstellacionet, ndërsa sot, kisha ortodoksa zhvillon politik drejt për drejt destruktive në Kosovë, jo, pa deri të manastiri Banjes, sepse është ditë që ta projektet hegemoniste, na që i dim s'paku për historiografisë për i Garashaninit edhe Qubilovicit, kisha ka qenë ispiruse aty në kryesore. Ajo bilin shumë fushata ushtarake, po flasë prej Kongresit Berlinit, pushtime që në bo 2-3 këto në Kosovë, të që në 7-7-7-8 prej Nishit deri të në Prokuplje, ma nej kjo 1912-13 prej Prokuplës që ka shku dhe i poshtë, po dhe këj fundit i Milošovićit, që ishte, jenë bo me bekimin e kishës ortodoksës serbe. Që betëm ta përfundoj me këtë, që do të kemi mas qartë dhe shikust, po dhe ju, e kemi kishën ortodoksë që është bo në të universitetit i biblioteka. Ajo është bo në dhe të gjashën, është bo me dhonë, kishë dhonë shme. Ta ka futë sot dhe sot është e mbrojtën. Sot përshamo sëveritarë tonë pa përgjeqëm që qëjtë në këtë aspekt prej, po mëndoj për 2008 shësetutje e pospaku, për 2010 shësë nësilë njët pa përgjeshëm në atë moment që gjene dhe ata ka dhonë të i tapin se je shtetë. Këta, të më thënë, ja kanë leonë dhe atë bili-bili me shumë destruksionet klasës politikë që i dinë sot për shëmëll, sekretari i universitetit nuk është ku me bom projitin juridike në gjëkatë. Dhe për atë ka
prona i ka kalu kishës ortodokse. Ni kishë cilin, për shumë, në 96, unë kom qenë Gjermani atër, CNN-i, BBC-a, gjithë këto botnore kalon, sepse kur është jënë botë e melet, tu është ka ardhë igumeni i patriarku kishës ortodokse, serbe, Shësheli, Drejshi, Biri, këto kanë kërëmtu me mënyrë. Më kujtojtë shumë mira e ku. E, po, aqë ma, ju kujtojtë ka ju, e dinit të sot, ajo është imbrojtër. Sot, e ka zërpu. Nuk ka mundësi ajo me u largu prej ati. Tash jo. Se nuk është reale, faktik. Jo, nuk është sepse ata kanë fitu me ligjë, me gjykë, gjykatë. Unë jam njeri që i përkrahu shtetin e ligjit. Atë moment që gjykata vendosë për diçka, nuk duhet leju politika për kur dhe tjetër që të kryoj bisedat kafeve pra si gjana. Vendimit të gjykatës kushtetuse jenë të padiskutushme. Edhe të ankuën e këmë thanë për shumë, atë moment që kishës dhe qanit janë danë ato prona, gjykata ka qenë ka ardhë në një situatë kur nuk ka mund të vendosë për mbrojtjen juridike, sepse komunë e Deqanit, as ato dy ndërmarrjet publike nuk kanë bën mbrojtjen me afatin prej një muajve gjykatës. Edhe automatikisht edhe tani hapen kësi thashërtheme, anatema, prej politikajve që mënyrat ndryshme nuk kanë liju që të bëhë ata mbrojtje, sepse ata kanë shpronësu, kanë marrë me 100 hektarë, me ka 5 euro tjere, të najdim ato, edhe krejta ajo maskaradë që kanë bërë, ajo vjedhje të mërshme që është bërë pranës publike të na, tash orientohet vëmendja ka 25 hektarë të kishës dhe qanës, cilat ata i kanë kërku me ligjë. Ullon, kanë punu ligjëmërisht. Kanë punu ligjëmërisht, që është punojnë vazhdimisht dhe sëtë, për ndë këte deshta të themë, sepse historiantë sëtë post tjerash kanë edhe obligime shkencora dhe morale. O, dhe mi qartësu këto gjona, mas me mbetë si në mjegull. Po këthejemi vite prapa, një nga themeluesit e LDK-s. Në dhonë partia të cilën ne e kemi pas të vetmen edhe këtë kemi pas fokus në drejtim. Qysh shka, shka ndodhi, qysh erë dhe rritë e ka janë? Edhe që u bëtë pjesë saj dhe... Po, ajo ka që një zhvillim historik, unë i them dhe këtu libret e mire, po do të përpishe me pak fjallë, se gjenerata re, faktikisht nuk ka informata, po ka njerë ka informata të destruktive, të kundrë ta. Edhe që ka pëmduhet, para se me fillu LDK, Lidhja Demokratike e Kosovës, që ka pas për i partire? Për shiko, para se me fillu Lidhja Demokratike e Kosovës, e kemi pas me 23, marës vitit 1989, me tanke është rënua autonomia Kosovës. Edhe aty ka përfundu gjithaj proces historik që mund quhet i shtetë formimit Kosovës që ka fillu 66-ën me Ramin e Rankovicit, 68-ën me ndalin në skenë kërkesës për Kosovë Republik, dinamizimit sajtë 91-ën. Me studentët? Me studentët, aty përfundon. Dhe kryot një vakum cilin Kosova nuk ishte as klasë politike, sepse Miloševiqi e rënoj, tjertë ishë në shpenzum, nuk ishë në momosliqe. A vazhdojnë të partia komuniste? Partia komuniste? S'kishte, po, të tregoj edhe atër që si kartë. Kështë që ishte një klasë intelektuale, shkrimtarë, veçmas, profesorët universitetëve, ishin një referencë që gjatë dy vjetëve të fundit, veçmas shkrimtarët kishin një konfrontim, një front të patën hapt me shkrimtarët e Serbisë, ishte memorandumi Akademisë Shkencave të Serbisë, Kyqësishit, që doli në vitit 1966, gjatë të shtatë në hapa jo, edhe në u kyqëm. Shoseta shkrimtarëve të Kosovës ishte i vetmi institucion që mbledhje intelektual që ishin me një përcaktim politik përëndimore tjera. Dhe për fat atërë ishin një garnitur, aty ishte i Bremergova kryetari i shoqatës, po aktiv ishin edhe tjerë, dhe që ose edhe shkrimtarët në përgjësi. Po e amratë të tjerë. Por, binte përgjësia atërë edhe faktorin ndërkomtarë, dhe me shtë tonë. Unë këmë qenë rekretu më Gjermani, kisha lidi me Gjermanën, po dhe me Amerikanë, si kërkojshin prej nesh me njëherë me fillu një parti politike. Po ishte... A, dhe më thonë, ka qenë kështu pjesë edhe që ka ndiku edhe ndërkëmtarë, edhe në ko. Shiko. Se neve nga duket që ndërkëmtarë, prej pas luftës ka normë, Kosovë edhe... Dijgja duhet më ditë pësë është historiografia, asë një proces shëshnorë politikë, veç mas këto vendet që janë me
venet kriza, që shka qenë Evropa juglindore, Evropa Osmane, mas krizis lindore, gjithmonë është ndiku nga fuqitë e mëdha. Fuqitë e mëdha, këto i kanë pas poligone për ndamje sferat të interesit. Jashtë sferat të interesit, kur gjo s'mon kuptohet. Dhe ramja 98, murit Berlinit, kur filloj ramja detantit, dhe mas një vjetë bashkimi sovjetik u shpërbe, po dhe Jugoslavia mandej, automatikisht fuqitë e mëdha fillojnë matematikën se si do t'i vendosin sferat të interesit. Kjo matematikë është filluar, do të thotë prej gjatë të tërë institutje, se Jugoslavia do të ketë dy rrugë. Mas Titos, ose do të arrujë kursin e federalizmit me tetë njësit barabarta ku ishim edhe na, ose do shkatrot prej paralajmërimeve të unitarizmit serbo-madh si ishte me memorandumin atër. Që kjo dyta ishte shumë reale, sepse ende ishte bashkimi sovjetik, ende ishin ëndrat që serbë s'paku ta kthej Jugoslavinë e Titos në një serbo-slavi. Edhe kjo, kështu që fuqitë evropiane, atë moment kur kemi fillu në konfrontimit shoqata shkrimtare me Serbisë, në Beograd kishin të takimet, kur dhe në kongres, fuqitë prindimore, SBA, Gjermania, Franca, kanë qenë vazhdimisht të lidhuna me ne. Vazhdimisht i kemi pas Trelindje, kemi pas meq gazetarët njoftën, Viktor Majen, Kristine Fornkoll, po dhe të New York Timesit e tjirë, që ishën ata që kryeshin vazhdimisht një shtytje për më shku më aty. Ani pëse dhe gjithon të dhe të ne. Se vetëvetiu shoqata shkrimtarëve atë moment, ka qenë apeli 215, nëse jo kujtohet, kur ra, të më thonë, u bori pushtimi i Kosovës, sa ishte puqë kundre Jugoslavisë, kushtetuta që me tanke këtu. Intelektualë tonë e kanë ditë se duhet me marë përgjësinë. Faktikisht përgjësia historike në abindë në edhe, ani pëse në nuk ishim politikanë, po kishim dhonë gjithë një përkushtim politikë shoshnorë në dobi të asaj që tash nuk ka ma klasë politike, intelektual duhet ta marrin të përgjësit. Qështë e kanë pasë edhe kone lidhë shqiptarët për zrejnit, intelektual të kanë filluate. Prej Naimit, Samiut, Vaso Pashës. Gjithmonë shkrimtarët aktiv. Intelektual, për në stanë qasët e kthesave, dha janë intelektual të atë që i bajnë, janë idealista të atë që i kriojnë, tjetër më në jetu që i shkojnë, degradojnë, por në këtë drejtim, nukën këtu ka qenë. Iniciativa ka qenë e jona, normal, por faktori ndërkomtar në ka shty, Amerikanë, Gjermanë, normal, nukën kom qenë, nërë ato fillumë se duhe, duhe të registrohet në zyrtërësht, Amerikanë të kërkojshë në zyrtërësht, se egzistën të një Jugoslavi ligji për partit politike, ishte shumë rëndësishme. E o doshtë në shtetë me lejmëru partit? Po, atjetër, unë e kom pasë, kom qenë koordinatori i grupit të melu, se doshtë me shkërë programe gjithë ato se duhe, edhe me i paracitë në polici. E pra në e kështetë i Serbisë, i Jugoslavi së shku? Po, ishte ligji, shtetë i Serbisë nuk vendose, pra Jugoslavia, me zëtë eksistot. Jugoslavia, po. Në e këshim Amerikanë, Gjermanë, cilet ambasada Amerikanë, vazhdimisht i ka pas dy këshiltarë të në nëjlenda ty, civil kanë qenë, po edhe Jugoslavë të dishin atë punë, se ishte një proces i hapun, bile Beogradi aktron të ishte Markovic, ata që që edhe na, po... Një në gëzu shumë që këni bua. Për kunder, kësaj që po bërë Milošević, kemi dhe këtë kursin pro-evropian, që është të vërtet ka pas, edhe kurs pro-evropian, ka qenë Markovic e tjerë, po këta ishin më të fort. Edhe në këtë aspekt dhe thëtë na, e kemë bërë kërkesën zyrtërisht, për të ashtë programe, gjitha ato me aqo, me adrëzu, një avë ditë kanë pas ata fatë me ligjë. Nëse nuk në ndalojnë lejota, nuk në kanë ndalojnë, është leju, me ligjë ka qenë, të kemë 111 antarë të kuvendit themelus, janë bërë 124 adishka. U apërvua jo, u zëdërgova kryetarë, se ishte i vetëmi për jetunit që i këzante përkrahajnë Amerikanë. Përgove ka gëzu për krajën e Amerikanë dhe të shtetëve tjera evropiane aty. Nuk o si unë kom qenë drejt për drejt të lidhën me ato. Edhe tri ditë për shëngu pa majtë kuvendi, përfasus të Amerikanë kanë qenë, kemë bisedu, Përgove ka lypë për krajën e tyne, normal që ja ka dhonë. Ka vepru me meqëri, sepse pa për krajën e Amerikanë dhe një fuqijet më dhe kur zhë nuk mund bëhatë. Ne kemë pas, kemi lidhën shqiptarët për drejnit. Ka pas një fuqit jashtë zakonshme, ushtarake në konfrontimi që dashtë të bëj plav, gusi, 807, 879, 80, të kjo gruda, të leshe në fond 0,100 ra, sepse demonstru në gjashtë fuqit e mëdha dhe për ndërja së marrë që 20,000 ushtarët luftojnë kundre, 56,000 fanatikve shqiptarë.
Ne ishim, do më thonë, përgaditën, por ishim në orën e kundërt. Nuk ishim me leat, a leat tonë ishin dhe për Andrijën Osmane. Kështu që për herë të parë na, edhe gjatë luftës 41-44, na kemi qenë këtonë, por në anën e komunizmit. Dhe ishim në anën në shpërputis historisë, dullim faktikisht me ato masakrat që ishtin 44-45 ditë. Ndërsa kjo, ishte për herë të parë një livizje intelektuale e kordimume me përndimin. Dhe vetë gjithaj koncepci është, për shumëllë, kërkeset e programit LDK-s kanë qenë barazi, liri, demokrasi. Mande e barazia mas filimit luftës në Otenishën që Badin Tiri e saktoj shpërberën, me njerë u këthy në kërkesen për avarësi, se nuk ishte ma tjetër që ka shka bërë tutë, themi, kjo është aja që e ka kriju LDK-t, dhe me thonë, LDK-a e ka kriju... Shko ka qena e nisja? Kështu ka qenë nisja e partisë? Pa tjetër, sepse ishin proceset. Ne ishim detyruar. Neve nuk ishim nga që e kërkoshim politiken. Politika neve nga kërkoj. Politika nga kërkoj një mbërgjësi historike që e rëzakonshme. Edhe për fatë mirë, mund të themë sot, kanë qenë shumisa idealista. Ajo klasë politike ka qenë shumisa idealista. Edhe shijet për përkushtimit të në. Edhe ta njëzë për shamur që kanë qenë përfshim LDK-e, po jo vetëm LDK-e, më përgjësin e televizit, kanë qenë bëgusin politikë, televizit ilegale, deri të njëzë që kanë marë pushkën me luftu. Ata kanë qenë kërësort, në përsepse objektivisht ata deponionë dhe jetën e të në, për ata që quaj në një koncept politikë, se politika duhet përfundoj me luftë. Se përna i koha, po më interesojnë është shumë dë gjona tjera, nëse këthejeni ju në histori, këthejeni në këto vite, në krej që ka ndodhë, prej vitin 90 dhe në vitin 1999, a e keni post në gjenje që këto do t'jenë vitet që do t'ketë kësi ndryshimet më dha, dhere të ajo që normalisht pavarësia në 2008-ën me, që i thojmë ka njerë me letra, po 99-ën ka qenë... Pa tjetër, për shumë dhe... Se keni po? Edhe fillimi që... A keni prit që do të ndodhë mrenda një dekade e gjithë kjo? Shikotash, është një problem kërë kemi fillur në 89-shën e kemë ditë që po him një proces historik, Jugoslavia nuk mund të këthejet më masë. Do të ketë dy rrugë, do të ketë ose të pranoj një koncept federalizimit ose konfederalizimit ose të rënimit saj. Do dhe kjo rënimit. Në pashtu kemi ditë se fati i Kosovës nuk dhe tjetë moj lidur me Serbinë, nuk ishte shansë, pavarësisht se si ilëshin faktorët ndërkombëtarë, se ishin shumë kriza. Kriza zgjati 10 vjetë, dhe thotë. Edhe na ishte ajo që duhet dyrojmë, të abojmë shtetin paralel, të kemi deponimet, dhe ishte faktorët ndërkombëtarë si do të vendosë. Dhe pamarësisht sukseseve që kështë në fillim Miloševiqi, genocidit ato, por pridit tonit e të tje, kur filloj rënu ideja Serbis madhe në Bosnë atje dhe në Kroaci, është ditë se faktorin ndërkëtëtora ka me vendosë për ta. Përndaj dhe ajo rrugova që thashte qëtësi, dorim, shtetë paralel, janë pjesë një konceptit intelektual se zidhjen do të aje përëndimi, ka ra mori Berlinit, o shpërbe imperia sovjetike, do të jetë një kohë kur dhe të vendosë shëbeaje me alet të vetë. Kjo është, ne kemi kuptua të mirë, por gjithaj procesi ka ndodhë për i dohë të donqës, ato 8 vjetët e kësaj protektoratit, kanë qenë pashmangshme. Unë mëndoj se kanë qenë edhe dobishme. Kanë qenë dobishme se shikuar në nxarët të 8-9, ne kemë posë konflikte, kontradita shumë doa, mërëna për mërëna asaj që u kriju rezistencë armatosu. Se kanë qenë dy rrymë, kanë qenë rrymë që kanë qenë demokratike, institucionale, kanë qenë rrymë cila ka kërku më shdo kusht një luftë që rrimtare tjera, dyjat kanë pas drejtë, por e drejta ka njëherë nuk dhe thëtë që është e vetëmja, po jetë dhe faktor tjera. Që ndikojnë... Por të themë dhe këtës që e thëtë dhe ju, historikisht të është po themë. Po. Levizja e unë është një levizjet mas suksesme në historinë, e përgjithshme të levizjeve diplomatike, politike, mes dy luftave. Sëpse vetëmja levizje që për 10 vjetë kështu rezistencë, 8 vjetë protektorat, që është di që do të shkojtë këtë, e ka marrë epilogu në shtetit përmëvarën. Asë një kriz tjetër, po flasë për luftës parë botënore, vesë mësë të luftës i dytë parë. Po flasë në ndërkombëtarisht? Nuk ndërkombëtarisht, edhe nuk e ka marrë përgjigjen. Asë Izraelitë, nëse ka marrë përgjigjen. Dy Vietnamet, Korea, Qipreja,
ne kemi tash krizat që kemi në Kaukaz atje këto, që bashkë Rusia po i prodhon edhe po i marr. Kriza e Gibraltar tje, ka qenë topuna. Vetëm kjo jona ka fitu thunë, këtë aspekt që më në thotë, a jeni ju i lumtun, se si e nini vetën, si një intelektual, po si stanë që keni marrë pjesën do procese, ku historie ju ka ngarku të jemi, unë me gjitha të jemi lumtun, jemi lumtun pëse një proces historik është më byllë me një shpesi të jarëzakonshme, me shumë pak viktima krasume, qëfar do të mund ndote, ose qëfar ndodhë popujve tjerë, cilët historia dhe sferat e interesit i lonë ma përkryme. Kjo është, dhe më thonë, është ajo ona ma pozitive, ona ma ndryshme dhe ajo prodhej shtetin e Kosovës. Unë them se shteti i Kosovës është arritën e ma madhe e shqiptarizmit këtë sheku. E kemi 12 shekullin i kalum, kur Shqipëria u shpallë shtet, po e përgjithmonë, po me gjithë atë edhe ishte një fitore madhe, edhe Shqipëria 12-shës. Edhe Kosova vitit 2008 të zonë, janë bo me nimin e përëndimit, janë bo nësaj përsaktimi se përëndimi ka qenë interesum që e botë në Shqiptare ta qëtë në anën e përëndimore, në anën e drejt historisë. Kjo për mua është pozitive dhe krejtë këto që ka ndodhë nësatë. Shqetsime, qërgullime, jo Ukrajina, jo ato. Këto janë probleme që duhet të kemë parasysh. Geostrategia dhe geopolitika. Geopolitika së mundet me kundërshtu geostrategi. Ne jemi pjesë e geostrategisë përëndimore amerikane. E pikërisht për këtë, po du me au bo një pytje. A është letë, sepse ju keni kalu në për shumë informacione, shumë informata për ndërkombëtare e gjitha ato. A është e letë me qeverisë vendin tonë Kosovën, në ditët e satme. Preja saj që e dini, nëse ulemi me shiku, që ka flitet në për takimet të ndryshme në aspektin shëqëris, në për kafe, në për këto, gjithmonë është, jo se po bojnë presjen në ndërgëmtartë, jo nuk po bojnë presjen, jo kështu, jo ashtu, a është bështirë me qeverisë vendin? Edhe në jetë, edhe në politikë, shumë rasishtë më është busulla, drejtimi ka eki. Drejtimi ta përsakton suksesin e për më suksesin. Për fatë neve drejtimi në kanë caktu tjertë, në kanë caktu sferët e interesit, në kanë qitë në anën e drejtë historisë, në edhe po deshëm atë nuk mund të ashtremlojmë. Në mundëm vetëm i bo dam vetit, për shamull disa procese për me degradu, ose me ullë qëmimin një qashtjes, për nërshë. Shteti Kosovës është fare, është shumë i sigurët. Nuk mund të rezikohet, unë pëndëgjoj një për studiu televizive, ka politika i të papërgjeshëm gjitha anëve, cilët e qesin krizën, e qesin ju, për amërë Serbia, ato janë vetëm pralla, mund të thotë. Shko këthem? Ato janë të pas qëndrushme, ato janë për konsum politikë, dhe më vjenë shumë keqë që kjo politikë, po thomë, në përvesa optimi si politika nëse një e që ka kalunë për këto procesi, unë e 20 vjetë që unë zhvillu, përgjësia, klasës politike, historikisht nuk mërë në otë kalimtarë. Nuk mërë në otë kalimtarë, sepse prej 2010, së të themi e tutje, vazhdimisht interesat e shtetit janë vunë si interesat personali. Interesat personali mi ato të shtetit. Ndërko që konfliktet politike, këto të fundës që bëhon, po ashtu nuk e kanë kompasin e një shëshnije cila duhet këthet ka përëndimi, ka latët. Por, me gjitha të, kemi një fragmentarizim, një konfliktuositet pa nevojshëm, dhe kjo e ka arsvin e vetë me përmu, sepse klasa politike, ajo dhe këta që janë pushtet, nuk kanë arrit të përmushin 2-3 gjana elementare. Nuk kanë arrit për shumë të parën si shqerimin të këtej liri. Dini, për shumë edhe Konrad Adenaueri, kërë ka marrë Gjermaninë e shkatrume, ka thonë, na kemi hup luftë dhe ta fitojmë pacën. Edhe Clintoni, nëse i kujtohet për një 15 vjetë, e thotë, Kosova e fitoj luftën, për duhet ta fitoj pacën. Në nuk e kemi fitoj pacën, që të është problemi parë në një. E dyta, andra e unë ka qenë përëndimi dhe nishë është një plurale demokratike. Edhe e nuk është realizu. Parlamentarizmi nuk është përkëthin demokrasi. Për kundazi parlamentarizmi, sot është për problemi kërësori, krizës thonë, intelektuale, politike dhe sociopolitike. Dhe ajo është një faktori sili po e të shpër në rininë, po e këthin sepse, për me këthuj të e që të mëse unë jemi pak nashën, problemet e ekonomisë, problemet e shënësisë,
problemet e arsimit, problemet e punësimit, problemet e shtetit, dhe gjitha janë pikën 0 ose në 0. Do të thotë, në këtu, për 2010 së mund të flasë. Ka orë të degradimi gjitha dhe ka ra këto shtylla. Edhe, me që sot të ka ra, kjo politikë përpiqet se këtu ta kamufloj me një Serbi, me një veri, me një luft, të tash i gjenë kishët, të gjenë atë, qëfar do, ndërkohë që këtu Kosova popullatrit po ikin, nuk përshojnë perspektive. Po përbalën me një situatë... Kjo është ai problemi maj madhe. Tërë në gjithër në atë në studiot në rëshme, për shamu të hapër në gjithë farë të ashtajme tjera, dhe në rralë gjenë në një qasje intelektuale që vërtet prejkë problemet, por këtu është si duket mediumet përgjithësi e kanë për detyrë që t'i kamuflojnë ato, të kryojnë një mjegullnaj, njërë që si thonë popullë jo në ujku dërë mjegull. Kjo është ai problemi. Unë përdu me dalë krejtësish prej historisë, prej gjithasaj se i kushtum shumë minuta, në kanë betë neve dhe pak, 2-3 minuta i kemi, po du me ditë për ju personalisht, Gjerman së mujë mjë thonë, se normalisht keni shku me punë atje, po a jeni Pejon, a jeni Gjakovar, a Prishtinali? Shiko, unë e të ndrejti në trijat nga pak, po jam Kosovar. Në Gjakov, kom jetu mas gjati, sepse në anë në Gjakovës. Kom linë Pej, po ka jetu baba jem shumë pak, se ka qenë mësus. Ja ardhën mas luftës edhe tonë kurën, si veteran jo në Drenis, jo në Gjakov, jo në Dugazin, ka kemi shku bashkë. Në Pej, kom jetu Prishtinë pjesën, studimet, por ma shumë të këmitu në Gjermani. Në vëdhe në Gjermania është që këmi kalim ma shumë të një. Në Gjermania është një adhej i dytë, edhe kulturalisht, edhe emocionalisht, edhe politikisht, po edhe në gjithdo aspekt. Sëpse Gjermania që dijet e ka kryu albanologjin, Gjermania ka kryu edhe politike shqiptare, dhe Gjermania është aja cila në rëthanat ma, të ranat tonë, atë viteve të leta, në leta, një gjusë milioni rëpëgjatë tonë i ka majtë, dhe Gjermania dhe sot dhe gjatë vitin është në shtetë që i majtë fuqishëm i shtetit Kosovës. Po, ne erdhen përthujse në fund, vetëm se shkurtimisht këthimi në Kosovë prej Gjermanisë, sepse e thatë dhe ju që keni bo shumë vjetë atje, a ka qeni pështirë për ju? Jo, unë e kom planifiku atë, unë e më këthuj me 2009, e kom thonë që atë më ditë që të shpallë shteti Kosovës, për mu përfundën vërmiteri aktive. Po, se ju edhe keni lëbu për të i se krejtë kohë? Atë jetë tonë kohë dhe jo më këthuj me dëshirë në matë modës, përse e kom ditë, unë i takoj Kosovës. Kryu si për shamo, që li përfundën kohën aktive si publicist, si hullëmtus atje, i vynë, vendi vetë, i vinë fërmare vetë. Unë për shemull në Kosovë shpeshë në njënë se po ngulfatëm, por si dalë për Kosovë, kërkun nuk e një vetën ma të lirë se në Kosovë. Gjatë mundi dëshërim të këtejmë Kosovë. Si thotë Fajkonisa, atë dhevë është i madhërishëm, po atë dhevë është të malkim. Fërmu është një po malkim i mirë. Dhe kështu që unë të në kohën, kom mënu, kom pënoj për Kosovën, jetoj si një rast social, vetë e jëmë përsaktu për atë, nuk marrë kështë do për shtetit, asë du të marrë, se përsaktimi im është me dhanë, jo me marrë. Edhe kështu që për mu Kosovë është veni i jetësime dhe i vdekësime. Adër për fund, se e përmendit edhe ju, por që është dishka e pashmangshme, Levizia Trinve, në ju japë kështu një porosi, një mesaj, e keni provu në Gjermanin, ka qenë situatë tjetër, ka qenë kod tjetër, por që edhe Kosova ka qenë në tjetër situatë. Qka duhet bëjnë ditën e sotme? Unë mendoj se... Se po shgënjën shumë me ato që ka pëndohë. Shiko, jemi shgënjë edhe atëherë. Jemi shgënjë në rëthanët kur ti ke qenë shpje dhe nuk e ditë me nxezë po të hinë që po të vrasit, për që ka po të bojnë. Si ka ndodhë me ndaj 5 minuta e ke shqiptarët në bërë. Unë mendoj se nuk duhet dramatizu. Duhet jemi kritik ndaj. Tashë kemi demokrasin, votën nuk duhet ja japim manipulantëve, mashtruzve tjera, si që për fatë kesh shumisa, politika e vetonë janë tilë, por duhet të adu ma dhe unë tonë. Nuk ka pa patriotisëm. Kosovë është adhe vëjynë. Edhe kudo që të shkojmë në kërku nuk mund të gjejë ma mirë, normal. Duhet se cila gjenerat ka përzesin edhe të sakrifisës edhe tjera. Unë përsho se të rritë, faktikisht, pak e kanë djenin e sakrifisës, pak e kanë ato
është e natyrshme që të kërkojnë ku, ku ju vjen më mirë se sa informatika, interneti i bën vetë, por duhet mendojnë edhe për edhe për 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 për, për, për atë që kanë dhe se pa dhe nuk e kurrë. Je refugjat. Ata që unë di jetën refugjatit, po atë të provojnë. Shikoni me çfarë malli vijnë Kosovë një herë në vjet, dy herë në vjet. Malli i Adeut është malli ma i përflakshëm. Lexoni shkrimtar ton prej Naimit të Qajupit, të cilët kanë jetu dhe jashtë, mund ta kuptoni. Unë mendoj se tri ton duhet ta kultivojnë patriotizmin. Patriotizmin njërës që ta duhen Kosovën, punojnë për të angazhohen për të dhe ta zjedhin, atë që në politikë është më e mirë, më e dobishme dhe jo më e zhurmshme. Të dërbëgjohi, faleminderit, ishte kënaqësi. E unë e kësha zgjatë valla bisede, për dhënë drejten, mirë po që kua nuk përna premtonë, kështu që i falenderoj që ishit prezent. I falenderoj se prirë shtëm drejten për mu, ishte një bisede mjaft relaksuse, sepse këto ka njërë kur binë, shkencore në kanë të mundim shumë. Po, dhe të me qelë shumë letra atë, ja? Falenderoj shumë. E kishim historianin Jusuf Bugjovi në studio, e falenderojmë, e unë pokalej të kë Lëtina dhe Hana, për pak sekunda, dhe risa, normalisht e përshëndes, edhe për cilë mësatë. Kur i kthyem. Sot ndryshe, 22 marsi është edhe dita botërore e ujit. Ku do mbot, e si festohet prej vitit 1993. Hana pin uj të pi shumë stem. S'pi aso shumë, a? Jo, pipi se për ndryshe zbesoj që do isha në mesin tuaj. E pash një video, e pash një video dje, që një bur ishë Qysh me formulu fjalin? Qa ka ndodhe burë? Kish pi uj ma shumë sa që duhet. Edhe që ka dek? 2 litra uj kish pi në dit, e kish pas si zakon me ti. Po, edhe pat kish pas mandej probleme shëndetësore, se qka ndodhe nëse ti pin uj ma shumë pak. Po, që dojnë ashtu kur gjëzu me te pruse edhe me te pruse. Mu është do me thonë nuk bën me pi ma shumë uj sa që ki gjak. Po, dhe se... Zdi, unë e menoj që duhet me pinë është ta uj pak ma shumë. Për ndryshe, trakja, a kishim shku edhe me qatë video ta me një story të bukur simpatike, se nuk kemi edhe shumë. Po, se që tu konsultu me Blertin, a është këtë gati, kështu që për mduket që është gati gjithë shka. Kështu që më ne, unë e jam, që shku që më ne, është pak si pytje. Rritin graduar. Andaj, Blerta, në thuaj në vesh, a mund të paralajmërojmë storyen? Okej, e po bukur shumë. Atëherë po shfrytëzoj rastin të them disa fjalë për partnerët tonë. Edhe të të kalojmë pastaj tek Jumbo atje. Jumbo që ka të reja, ka ndryshime. Për këtë më shumë ti do të na informoj të më dhe storja përgatiturat nga vetë Hana. Automita, Renault, Dacia, Nissan, Volvo, ofertat e ndryshme të cilat i gjeni që tash për që tash mundeni me hyja dhe në Facebook. Tek Automita, për me i pa për i se ofërmi, me qmime, me detaje, me gjitha ato. E nëse gjeni vetën, normalisht që është adresa në veternik e Automitës që ju mirë pretë gjithë herë, edhe qëtunave, aty keni stafin dhe ju jopi mundësine me post test drive. Për veturën që ju e pëlqenin nga Automita, gjithmonë të gatshën për ju. Me Renault, Dacia, Nissan, apo edhe Volvo. Kastrati Group është për kujdesur që ta ketë javën e gruas. Normalisht për këtë javë të gruas, 7 zbritjen e liter, Week of Woman, edhe po bonus kartel. Për zonjat, kudo që janë, në Kastrati Group, kur bëjnë furnizimin, 7 kanë zbritje për liter nga Kastrati. Në kemi edhe partnerin ton Vipa Chips, prodhimin vendor që keni mundësimi ashtu çdo risk të patates edhe është prodhemi cili përmban pak i mbyet. Ta shijani atë të domates, pizzas, oregano, specit, grill, sos, kashkaval, ka dhe Vipa klasik që është vetëm me krep. Kështu që për fëmijë për të rritur, Vipa Chips. Ma i mirin da. Kur jemi të kondicionerët, është emri Bruno. Pse? Sepse punën minus 20 plus 50. Për e që asaj, ka mundësi dhe posedën sistemin Smart Wi-Fi. Ka filter ndaj pluhurit, biofilter, operim pa zën, eko funksion edhe ka 5 vjet garancian. Shusha, nëse keni nevoj për kondicioner,
Bruno, gjithmonë i gatshëm për ju. Natural, lëngu natural, shkon edhe për iftar, a? Të kënaqë, sepse është gjithçka natyrale, 100% shije të ndryshme, shijojeni e gjeni në gjitha marketet e Kosovës. Qërë këtu ku shkruan qash, 0% sheqer të shtuar. Që i bjen është, qyshën kondrezat, bashkë me mollën i që kanë shtrydhë dhe, lëngu natural, i bëft mirë, ta shijoni. E, kur jemi të Prishtina mollë, qendra më e madhe, jo vetëm Kosovë, po në rajon. Është me lojë shpërblyese për hir të një vjetorit, i ka bërë 365 ditë me datën 9 mars. E prej asaj dite, prej 10 deri me 31, me shumë aktivitete, me shumë gjëra të bukura që ndodhin brenda qendrës. E keni edhe lojën shpërblyese që blerjet që i bëni mbi 25 euro, ju e keni mundësinë me i fitu 10.000 euro. Gjitha këto nga partneri ynë Prishtina Mall. Çka ka të shtunë, ditën e nesërme, Sports Day dhe Health and Beauty Day, ku do të ketë shumë lojra dhe shumë dhurata. Pastaj vjen e diela, që vazhdon me aktivitetet, Home Decor Day dhe Library Day, mundësi që ju me pas aktivitet edhe në lojrat edhe dhuratat e ndryshme që vinë nga Prishtina Mall. Kështu që ju mund t'ju ani lojrat ndryshme dhe t'fitoni zbritje, edhe zbritje që i gjeni në gjitha dyqanet që janë pozicionume në Prishtina Mall. Faleminderit Prishtina Mall, ju kaloni vikendit atje, sepse është ky muaj festiv, festiv për gjithë klientët e Prishtina Mall. Minimax, kujdeset për veshjen tonë, e na kujdesim i miq, tash më sjellë një histori nga Hana. Ala, dhe nga Gjambo. Qysh kalove ti në Gjambo, se e shku herët, me gjesë ka qenë hapja? Kom kalu shumë mirë, shumë bukur. Ka pas klientë ndryshëm, e kom pa etnikon që kom pa gjithashtu në Kloas, që ka qenë dhe mësaferët e nga këto, se kësha pa të vonë me vite. E ke interesant ashtu me pa dikon që se kom pa pi shkollës fillore të më punë, se kom pa mu asë njëherë. Edhe rapuna më punë, u banë. Edhe kom taku shumë njerës, kom folë me shumë njerës, ka pas shumë fmi, ka pas muzik, e shënjë tash në bashkë. Në Central Park? Po, në Central Park, kënë shpendos pak ma në fillim, pak ma mirë, pak ma gjënë. Edhe keni ma shumë opcionë dhe mundësi tash. E ndjekim storjen. Destinacioni më i dashur për të gjithë moshat për shkak të gamës së gjerë të produkteve me cilësi europiane dhe me çmimet më të mira, Jumbo Fush Kosovë ka vendosur të zhvendoset në një shtëpi të re. I rikonceptuar për të ofruar komoditet dhe një eksperiencë gjithë përfshirëse bleriesh, dyqani të zhvendoset në Central Park. Për afro 10 vite, Jumbo ka qëndruar pranë klientëve dhe kundryshim janë pikërish si pasoje ndërturje së kërkesës të tregut për më shumë lehtësi e vizibilitet të produkteve. Por edhe si përpjekje për të përshtatur me modelet europiane të dyqaneve të ngjashme. Me ambientit të zhvilluara dhe të modernizuara, Jumbo orientohet edhe më shumë drejt përmirësimit të mëtejshëm të shërbimet ndaj klientë. Një nga avantajët e shumëta të këti koncepti janë edhe hapsira të arktimit për fëmijë, ku ata mund të luajnë dhe të zhvillojnë imaginatën e tyre me produkte të ndryshme. Duke vlerësuar rëndësinë e kohës së klientëve tanë, kemi thjeshtuar orientimin e tyre nëpërmjet rritjes së hapësirave të ekspozimit. Duke kursyer kohë dhe patjetër duke ju ofruar një gamë të gjerë të produkteve. Duke filluar nga sa deri në ditën e dielje, do të kemi promocione të ndryshme dhe arkëtim për të gjithë familjat. Ju mirpresim në hapjen e dyqanit tonë të ri në Central Park. Me hapsirën e zgjeruar për të përfshirë gjithçka, nga dekorimi dhe organizimi i shtëpisë, te lotrat, produktet sezonale, kozmetikë dhe më shumë, koncept i ri i prezantuar në Central Park sjell më shumë produkte dhe argëtim. Një konstatim i tillë është bërë edhe nga klientët e dyqanit që kanë ndarë eksperiencën e tyre të blerjes. Përshëndetje. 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 Sot unë jam me dy klientët të Jumbos, të cilat janë? Po, Greta Nika dhe Hana Nika. Dy Hana, në prezencën e njëra tjetrës. Apo na tregoni se çu shkallit sot në Jumbo, në hapjen e Jumbos?
Unë për vitje kom pas një eksperiencë pak më ndryshe. Hapja sot këtu në Central Park ka qenë shumë breslënse, ka qenë me të vërtetë shumë hapje e mirë. Edhe jam di shumë mirë që u zhvendos këtë edhe u kanë shumë mirë. Unë po shoh që i keni marrë edhe fëmijët me veti, na i pam këtu edhe disa maskota të ndryshme që janë për kujdes për disponimin e fëmijëve të juaj. Kur vini zakonisht në Jumbo, hala, për çka vjen, për çfarë arsye? A vjen për fëmijë, a për veti, a për cilat? Në Jumbo vim bashkë për gjithçka. Për fëmijë, për vete, për shtëpi, gjithçka. Ne jetojmë këtu afër e tash që u zhvendos këtë, bashkë na ka konvenuar se ka elbu. Edhe po më pëlqen shumë shumë. Për ndryshë edhe e ti për çka kjo është në Jumbo? Ha? A kemi bli lodra. Zakonisht bli në lodra. Po? Oh, je i mbrek. Miru pafshim. Miru pafshim. Do këtë ku ju të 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 A ki qafë më bu gazetuar? Po. Po? Mere pra mikrofonin të. Dhe djan, qka e ki zonin, a i ki nan? Jo. Qka e ki? E kam në kojshike. A ne, intervistoj e kuj, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, Ledian. Kuj si ka luat sot? Si ka luat sot në Jumbo. Shumë mirë, falëndire te. Si po kalan? Mirë. Kuj ku djan në Jumbo? Shka blinë ma shumë te? Kër vjen e Jumbo, shka blinë ma shumë te? Blinë lodra për fmiza, kënesht. Shmime të duken ty ma të vëlletëshme në Jumbo? Shmime të atë duken ma të vëlletëshme në Jumbo. Po mirë janë, nuk janë keqë. Fajmë të i falim deri shumë për kohën. Falim deri shumë për kohën. Falim deri të dhe ty. Falim deri të dhe ty. Edhe kalor sa ma mirë. E thonjë. Jumbo është pjesë e grupit Balfin, një nga grupet më të rëndësishme dhe më të suksesshme të investimeve në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dragla, Jotina dhe Hana. Ja, kaq ishte për ditën e sot, një miq. Miq, kaq, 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 Weekend mirësimi të hërën. Hërën, ciao. Film artistik, dyshi. Hello! Uh-oh. Ngjarje, tulifare, shkas një njeri, rullet kryesore. Çdo ditë të ma shumë, emisioni, biqëlluar, konkurent, regjia. Atmosfera e vest, lokacioni, ish përndon efektet speciale. Dracula, Latina dhe Hana.